Qo, po e shbeja si që në në këtë kjatë. E thirë një mekanik, kallo, e di, e kam një numër një mekanikit. Mekaniki një dispozicionin tua, një piknish. Por dhe në... Më ka po e shbeja, të shka me lasas, më ndhe s'kje, të shka problem në dhejmë po. Hape! Kokotilin, kokotilin, kokotilin! Go shosh kë në kotel, se kë në kokel, për e një vjetëve. Për nuk i kejtë. Në, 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 shumë. Qëllë, bre. Shosh këtë dojë, se në kokel, në një. Ka i rimëre. Kë kohët për shpërë, për në kohët e... Në me lasak, di shka ko problem. Me elektronikë. Me elektronikë, shak. Am kalëzër për ashtë në lasinë. Falë, për s'ke di. Dimi në reshë, për nuk për di ku s'um karo, apëdi. S'um karo kësi kere me shkune. Se, pu, anë lasirin të atë. Qili të mshili, po... Për shta jam i eshte, ustani, pikishi. Kua? Që e lasirin, që atë i eshte? A... A me s'kine qëllës? Pu, kam qëllës. Ma rëmi mar qëllës atë. Arrëva të guqë me shmejtë, më s'më gjëm të kërës. A kine qëllës? Pu, kam qëllës. Hajtë, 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 fërt ma lidhë për mekanikë. Hajde është për qirës atë! Qirë është, vitë i bimë dhjetë për vagonë. Se i bojsh të, pra ki mekanik një piknish, i bojsh do që të rrasë me rrujnë. Po, për të njën tonë o kje vëllohen? Qirë është, 9 mëjqin. Po? 24-shin. Po? 5 mëjqin, 3 mëjqin. Po? 10-shin. Po? Se 10-shin e ko automatin e laserit. Po? Edhe donat, në rrasë në vëjqit dy. Nisë është mekanikë. A më kallëzën edhe njëherë për ku kënë se arrua? Që për mekanikë shu që... A, da, më vështi në tjera... Po, më një eshtër jam unë e pësë. Valë në duke dy lidhe me kryqë si paske. A? Dy lidhe me kryqë ati. Jo. Hej. A ma lirën? A ma lirën? Unë e hiki, ti e heke unë e të qilë. Kuja, u të qifë që në unë bërë, më vështin mekanika ju. Gjeceva, karteve të në redhë shkullë. Po, farë përmë një vikit të zënë? A, që gjeceva u shkullë, që apë më nëjë që është i cefë. Po, mëre, hek ma unë në rejqë. Hek ma? Hek ma të unë në rejqë. Po, hek e tani... Po, shash e iki. Je. U në qifë që po të ejtë në qifë që me hëmë, po qifë që me hëmë.